Mira palestinezu larguan nga veriu i rripit të Gazës të shtunën për shkak të një sulmi të pritshëm togosor izraelit, ndërkohë që Izraeli vazhdoi sulmet ajrore në atë zonë dhe tha se do të mbante dy rrugë të hapura për të lejuar njerëzit të shpëtonin rrezikut. Izraeli është zotuar ta zgjesoj grupin militant Hamas që kontrollon Gazën në shenjë akmarrje, ndaj sulmit të pashembull që ndërmori ky grup para një jave duke vrarë civil dhe duke marrë një numër të madh pengjesh. Rreth 1300 persona u vranë në sulmin më të rënd ndaj civilëve në historinë e Izraelit, që pas atij sulmi forcat izraelite kanë vënë rripin e Gazës që kontrollohet nga Hamasi dhe ku banojnë 2.3 milion palestinezë, në një rrethim total dhe kanë bombarduar atë me sulma ajrore të përmasave të pashembullta. Autoritetet e Gazës thonë se më shumë se 2200 vet janë vrarë, një katërt atyre prej të cilëve fëmijë dhe rreth 10.000 janë plagosur. Izraeli kishte dhënë afat të gjithë popullsisë së gjysmës veriore të rripit të Gazës që përfshin vendbanimin më të madh të enklavës, qytetin e Gazës, deri të shtunën në mëngjes për të zhvendosur në jug, duke thënë se do të garantonte sigurinë e palestinezëve që largoheshin nga zona në dy rrugë kryesore deri në orën 16 me orën lokale. Në lagjen Tel Al-Hawa të qytetit të Gazës në zonën që Izraeli urdhëroi evakuimin, avionët luftarak bombarduan një zonë banimi gjatë natës duke goditur disa shtëpi sipas banorëve që ushtrehuan në spitalin Al-Quds aty pranë. Gjysmëna e kuqe palestineze tha se kishte marrë urdhër nga Izraeli për të evakuuar spitalin deri në orën 16, por nuk do ta bënte këtë sepse kishte detyrën humanitare të vazhdonte të ofronte shërbime për të sëmurë dhe të plagosurit. Hamas ju ka bërë thirrje banorëve që të mos largohen dhe thotë se dy rrugët që Izraeli ka shpallur të hapura janë të pasigurta. Izraeli thotë se Hamasi po i pengon njerëzit të largohen për t'i përdorur ata si mburoj njerëzore, gjë që Hamasi e mohon. Sulmet e Izraelit në Gaza nuk i kanë ndalur goditjen me raketat të Hamasit në thellësitë të qyteteve izraelite. Hamasi tha se sulmet ajrore të Izraelit shkaktuan vdekjen e 13 pengjeve për fshirë të huaj, por nuk tha se nga ishin. E vetmja rrugë për të dalë nga Gaza që nuk është nën kontrollin e Izraelit është një pikë kontrolli me Egjiptin në Rafah. Egjipti zyrtarisht thotë se kufiri nga ana e tij është i hapur, por trafiku është ndalur prej ditësh për shkak të sulmeve izraelite në anën palestineze. Burimet egjiptiane të sigurisë thanë se Kairo nuk ka ndërmend të pranojë një fluks masiv refugjatësh palestinez.